dita të vërdet. Do më thonë kjo, më dova të përqendrohem në temën, edhe pse vetë titullin temës, praktisja e diskursit etnik, tash duke i ditë krejtë rrethana, do më thonë, socio-kulturore edhe politike, po edhe ekonomike në Maqedoni, mund të na duket si një mision i pamundur, edhe mund të na duket si science fiction, do më thonë, si thojnë këto maqedonisht, naushna fantastika, po do mundohem disa mendimet mia, cilat i kam mbi këtë temë prej moti, e që mendoj që me zgjedhjet e fundit lokale ende më shumë më vërtetuar gati si aksioma, e që lidhen më shumë me procesin e decentralizimit, i cili sipas meje mendoj se ka shku mbrapsht edhe prej asaj, prej cilës është menduesi dizajn që në fillim, do më thonë në vitin 2000 mas marrëveshjes Kornis. E para që du të thom, edhe unë do më thonë, unë nuk kam dilemë, do më thonë, pajtohem me shumë konstatime që i tha Boro, se me të vërtetë, do më thonë, diskursi etnik është një çështje komplekse, edhe nuk është lehtë i kapërcyeshëm ajo vija matan etnisme të cilën ne do mund të bashkëndërtonim një shtet e tjera me radhë. Sidomos këtu në Ballkan, do më thonë, ku ende ajo që emërohet në sociologji si ethnic fuel, do më thonë, si lëndë bazë prej cilës bëhet politika edhe shoqërore, nuk është gjë që mund të harrohet. Përveç shembujve tonë këtu në Ballkan, ne kemi shembuj edhe në Azinë Qendrore, tash konkretisht kemi shembull në Burg, ku pasi në demokratizimi i një shoqërie, në ujna kryet një proces i një dominimit i një etnie ndaj një etnie tjetër. Kjo u bon Kirgizistan me Uzbekët, tash frik, do më thonë, para 2 vjetëve, ashtu që këto nuk janë lehtë çështje të cilat mund të kapërcjehen. Edhe sidomos kjo është zorë, do më thonë, në Maqedoni ku mungojnë 2 parakushte të domosdoshme që mendoj se janë për një lloj mundësie të praktikës të diskursit etnik apo edhe të rikomponimit të asaj. E pari parakusht që mungon dhe që tash dita ditës edhe me shembuj, do më thonë, gati karikaturesk në vërtetohet Maqedoni është se mungon sundimi i drejtës dhe mungon shteti ligjor. Në Maqedoni nuk duhet të harrojmë se nuk kemi shtet ligjor, do më thonë, i cili do funksiononte sipas kushteve minimum ose do kishte një bottom line, një linjë të mëposhme për ku do funksiononin ligjet. Ashtu kemi absurde çdo ditë, do më thonë, që i shohim në gjyqësi, diskriminime të ndryshme për rastet sociale, në vija etnike, në vija religjioze, e tjera me radhë, që dita ditës e vërtetojnë se me të vërtetë shteti ligjor ka problem në Maqedoni. Edhe parakushti i dytë që unë mendoj që mungon në Maqedoni, e që është një çështje që shumë pak vrehet, edhe ne në institutin tonë, institutin Nisma, mundohemi të punojmë në atë, ajo është kohezioni i opinionit. Kohezioni i opinionit do me thonë që një opinion me një shtet të ketë parakushtet e veta. Ne e dimi edhe mund të evidendojmë se në Maqedoni, do me thonë, përveç një opinionit të përgjithshëm i cili është i mangur, nga se nuk e ka pjesën e opinionit shqiptar, kemi plus edhe opinionit shqiptar që në veti është disa thërime të vogla që nuk e plotësojnë dhe nuk e kryjnë funksionin e opinionit. Kjo është, mendoj teoretikisht, ajo ndasia më e madhe që ekziston në Maqedoni, për cilës mandej vijnë krejt ndasi tjera që pamundësojnë çdo lloj organizimi apo inkuadrimi politik përtej diskursit etnik e që sjell mandej vetëm dëmet e veta. Na sigurisht nuk jemi këtu, do me thonë, për me tregu tash se kjo është një punë që nuk bëhet apo vetëm se është mission impossible, por edhe për atë se si do ishin disa mendime apo disa vija në cilat do mund të punohen. Ajo që mendoj se është si e mundshme si strategji për mu kalu diskursi etnik në Maqedoni është që kjo të bëhet përmes një lloj, unë e emërtoj deetnizim të proceseve. Pse themi deetnizim të proceseve, pasi shohim se në Maqedoni gati çdo proces politik, qoftë ai i vogël, qoftë i madh, automatikisht etnizohet, do të thonë e merr karakterin etnik. Do të thonë ne shohim edhe raste banale ku edhe grumullimi për protestë, për ngritjen e çmimit të rrymës, do të thonë nis
në vija sociale, në vija qytetare tjera me radhë, mirë po përfundon në grupet vogla. Në Tetov proteston dikush tjetër, në Prilep dikush tjetër, dhe krejt ato janë do grumbullime që është shumë zor të lidhen me zvete, edhe pse qëllimi është i njëjtë, domethënë bëhet për një ndërvënje ndaj politikës së padrejtë të shtetit edhe të kompanive multinacionale. Shembull tjetër banal që e kemi është shembulli i procesit të ilustrimit. Ju e keni vrejt sigurisht që në opinion kishim raste kur edhe gjatë procesit të ilustrimit kërkohej që të kishte marrëveshje kornis. Domethënë dilshin di spion shqiptar, kërkohej që pse s'ka edhe dikush i cili u ilustru prej Maqedonëve ose e kundërta, domethënë dilshin për një 5 Maqedonë, nga ana tjetër kishte po pse s'ka, domethënë njerëz të ilustruar edhe prej shqiptarëve e tjera me radhë, që janë shembuj banal, domethënë se si mund të etnizohet një proces. Po më e madhe edhe që mendoj ka qenë më e dëmshme për Maqedoninë është etnizimi i decentralizimit që ka ndodhur. Sigurisht, decentralizimi pikë së pari ka ardhur si pasojë e një politike etnike, domethënë që e kanë shtyr shqiptarët, domethënë pas konfliktit të vitit 2001 dhe ka qenë një prej kërkesave kyçe të cilat janë implementuar në marrëveshjen koloniste të Ohrit, pasi në atë moment është menduar se kjo është baza e diskriminimit politik që ka ndodhur ndaj shqiptarëve, por edhe ndaj qytetarëve të tjerë në Maqedoni. Mirë po, duke vazhduar diskursi etnik, kjo ka shtyr në një opozit etnike tek maqedonësit të cilët e kanë pasur vlerësimin krejtësisht të kundër ndaj marrëveshjes koloniste të Ohrit në tërësi, por edhe ndaj procesit të decentralizimit në veçanti, ashtu ata e kanë përjetuar si humbje, domethënë ndarjen e re territoriale, sidomos kjo është bërë në disa rete ku si Struga, tani Kërçova e tjera me radhë, që nuk ka qenë e vërtetë, domethënë se nga ai proces gjithë përfitimet kanë përfituar njësoj, domethënë para se të ndodhë ndarja e re territoriale, as Prilepi nuk ka qenë qytet Maqedonas, ai ka bërë vetëm pasi ka ndodhur domethënë kjo ndarja e re territoriale, mos folasi për manastirin ose për Ohrin. Mirë po, në opinion ka vazhduar kjo. Kjo ka sjellë se edhe logjika dhe çelësi i vetëm i cili është parapara gjatë decentralizimit, pasi çelësat tjetër, ekonomik, kulturor, rajonal, nuk janë marrë parasysh gjatë decentralizimit, ka qenë vetëm çelësi etnik dhe konteksti etnik. Kur edhe ai është problematizuar, atëherë ne mund lirisht sot kemi argumente të shumta dhe të menojmë për një braktisje të diskursit etnik në decentralizim, apo edhe për një deetnizim të atij decentralizimit. Sigurisht kjo, domethënë, do mund bëhet vetëm me një decentralizim të ri, duke i marrë parasysh edhe parametrat të tjerë, në këtë mendoj domethënë parametrin regional, parametrin ekonomik, parametrat tjerë, domethënë sociale tjera me radhë, me të cilat do mund disi, domethënë të arsyetohej logjika e një tjetër decentralizimi. Sigurisht atëherë ky decentralizim do duhet të ishte edhe më i fuqishëm në ingerencë dhe në resurse, domethënë në mjetet financiare, e jo të jetë qesharak sikur tani që është vetëm me 3% domethënë të financave që i takojnë komunave, edhe do duhet të bëhej sipas meje, domethënë edhe të decentralizohej edhe komponenta e kulturës. Pasi ne në këtë rast kemi një decentralizim me qelës etnik, mirë po në cilin nuk është decentralizuar kultura. Domethënë, kultura në Maqedoni nuk është decentralizuar tamamile, por disa institucione nacionale i janë dhënë pushtetit lokal, pa kurrë farë mundësie, domethënë vetë komunat të bëjë politikat e veta kulturore e me atë disi ta plotësoje atë vijat identitare kulturore të rajoneve apo qyteteve apo fshatrave që kanë përkat në kulturë. Sigurisht, domethënë këtu duhet me i pas parasysh dy mekanizma për mbrojtje që janë nga majorizimi. E para është që gjithë ky proces duhet të bëhet paralelisht. Domethënë paralelisht me ndërtimin e shtetit ligjor, edhe paralelisht me praktisjen e diskursit edhe në pushtetin qendror, do duhet bëhet praktisja e diskursit etnik në pushtetin lokal. Asnjëherë njëra prej këtyre nuk guxon të shkojë më para apo më vonë tjera me radhë, se
prej asaj mund të lindin reaktualizimit të kontekstit të kulturës dhe sigurisht, do më thonë, një prej masave që mendoj se do mund të mirëshet, është që në Maqedoni shteti ligjor të funksionoje me ligje konkrete. Për shembull, askush nuk e polemizon në Maqedoni një vepër, do më thonë, që shumë e cënon karakterin dhe shtetësinë e këtij shteti, ajo është kur dikush përdor ose keq përdor institucione për qëllime të veta etnike. Do më thonë, Maqedoni ka zloupotreba na službena должност apo keq përdorimi i pozitës zyrtare, por nuk ka keq përdorimi i zyrtarës për interesa etnike. Nëse kjo do bëhet dhe do aplikohet, mendoj se shumë politika të cilat janë zbatuar në Maqedoni apo ka pas tentativa të zbatohen, do mund të klasifikoheshin në këtë vepër penale, e cila prapë them do ishte një mekanizëm i mirë mbrojtës për mos problematizohet edhe diskursi etnik në dëm të atij social apo qytetar. Edhe e dyta, ato që janë menduar si mekanizma për mbrojtje nga majorizimi në nivel lokal, e që janë, do më thonë, komitetet e balliterit në për komuna, ato nuk duhet të kenë vetëm fuqi këshillëdhënëse, po me të vërtet të kenë fuqi zbatuese edhe fuqi bllokuese për shumë vendime të komunës, që me atë çdo komunitet i cili është pakic, përfshi këtu, do më thonë, dy komunitetet më të mëdha në nivel nacional, por edhe të tjera që janë shumë me rëndësi, dhe ne dimi se shumë regione në Maqedoni vendosin të tretët, me thonë, përveç shqiptarëve edhe maqedonasve, do kishin një mekanizëm mbrojtës realisht, mekanizëm mbrojtës politik, me cilën do mbrojshin nga majorizimi në nivel lokal. Këto janë disa mendime të mia që mendoj. Vetëm edhe për fund do dojsha, do më thonë, ta përmendin një dhomë tragjike që është në Maqedoni, apropo asaj që fol Boro për konfliktin e 2001-shit, ne në Maqedoni nuk kemi institucion zyrtar, as definicion zyrtar nga organet e Maqedonisë, do me thonë shtetërore të Maqedonisë, për atë se çka ka ndodhur në 2001. Vetmi definicion zyrtar në mbetet ai i gjykatës ndërkombëtare të Hagët, se aty ka ndodhur, do me thonë, një konflikt i armatosur mes forcave të UÇK-s edhe forcave të sigurisë të Republikës së Maqedonisë. Do me thonë, kjo është i vetmi definicion cilin sot do mund të shkruanim libër apo të thirreshim në te. Kurse institucionet e Maqedonisë, as policia, as gjykata kushtetuese, as asnjë farë gjykate nuk ka kurrë definicion se çka ka ndodhur 2001. Edhe kjo sjell atë që të ketë jo vetëm dy, si thot Boro, po të ketë 5-6 narrativa për atë Maqedonisë se çka ka ndodhur në 2001. Duke ja nis prej asaj më absurde se dhe banale se kemi qenë sulmuar prej bashkësisë ndërkombëtare deri tek ajo se ka pas tentativa për bannjen e Shqipërisë Madhe e tjera me radhë. Pra kjo është ajo problemi esencial që mendoj duhet të artikulohet. Ju falenderoj.